Në lajme ndër të tjera do ndiqë Universiteti Gjirokaster gjatë vitit 2019 fokusoi vëmendjen plotësimin e kërkesave të studentëve gjatë protestës së vitit 2018. Në qytetin bregdetar të Sarandës, rruga që të çon drejt spitalit prej dhjetorit është kthyer me 2 kalime, që nga ky moment kjo rrugë është kthyer për problem më vetë. Gjatë vitit 2019 kursimet e shqiptarëve në banka kanë shënuar rekord, kryesisht në euro, të cilën e quajnë të sigurt. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7, jemi në edicionin informativ. Universiteti i Gjirokastrës gjatë vitit 2019 e fokusoi vëmendjen në plotësimin e kërkesave të studentëve gjatë protestës së vitit 2018. Sipas rektorit, një infrastrukturë bashkëkohore do të thotë më shumë student. Gjatë vitit 2019, Universiteti i Gjirokastrës së Qerem Çabej ka fokusuar vëmendjen në plotësimin e kërkesave të studentëve në protestën e tyre gjatë vitit 2018. Sipas rektorit Bektashme, me një infrastrukturë bashkëkohore do të thotë më shumë student dhe më shumë cilësi. I pyetur nga televizioni Kanal 7, rektori me marrën drejt disa investime të rëndësishme, kryesisht në laborator, të cilat do të ndikojnë direkt në cilësinë e mësimdhënies, por edhe mësimdhënies nga studentët. Atëherë lidhur me infrastrukturën e universitetit ose investimet për infrastrukturën, natyrisht që janë një nga drejtimet kryesore të veprimtarisë së institucionit. Janë detyrime që rrjedhin nga marrëdhëniet midis profesoratit dhe studentit, janë detyrime për t'u ofruar studentëve kushte sa më optimale për zhvillimin e procesit mësimor, teorik dhe praktik. Janë detyrime që rrjedhin edhe nga protesta studentore, ku midis kërkesave shtrohej edhe çështja e infrastrukturës ose e përmirësimit të infrastrukturës së institucionit. Në këtë aspekt, Senati Akademik, institucioni i administratorit dhe bordi i administrimit analizuan me vëmendje dhe me përgjegjësi të veçantë çështjen e gjendjes së infrastrukturës së universitetit dhe mundësitë për ta zhvilluar e pasuruar atë mëtej sipas standardeve më bashkëkohore. Në këtë kuadër, pas protestës studentore, gjatë rrjedhës së vitit kalendarik 2019, u bën investime të ndjeshme në infrastrukturë. Do të përmendja këtu rikonstruksionin tërësor të mediatekës së universitetit, një ambient ky tani mjaft bashkëkohor për të zhvilluar aktivitetet studentore, konferenca të ndryshme shkencore, të cilat u ofrojnë studentëve kushtet më të mira. Rektori Mema tha gjithashtu se për këtë vit do të jetë përparashitje sërish në infrastruktura, e cila do të kthehet në pikën e fortë të këtij universiteti, i cili kërkon të kthehet në vëmendjen e kërkimeve shkencore, duke u bazuar në cilësi. Në qytetin bregdetar të Sarandës, rruga që të çon drejt spitalit prej dhjetorit është kthyer me 2 kalime, që nga ky moment kjo rrugë është kthyer në problem më vete. Bashkia e Sarandës që prej 19 dhjetori vendosi që rruga e cila të çon drejt spitalit të qytetit të bëjë me 2 kalime, që për asaj periudhe kjo rrugë është bërë shumë problematike, pengohet lëvizja e autoambulancave me të sëmurë dhe makinat kanë vështirësi në qarkullim pasi është rrugë shumë e ngushtë. Punoj me pacient në afërsitë kufizuara është problem pasi duhet të kemë mundësi ku të kalojnë. Shpeshherë është bërë burim aksidente, thot një prej mjekëve. Atëherë, lidhja me rrugën është një problem për ne si komitet banor dhe shërbimet që jemi jemi si shërbim mjekësor, punojmë dhe me pacient me aftësi të kufizuara, të sëmurë, dhe është problem për ta se ku duhet ndalojnë, ku duhet zbresin, plus që kemi bënë burim aksidenti.
Kjo rrugëgush me 2 sense kalimi ka ndikuar negativisht për sipërmarrësit. Ata të parë që janë ankuar pranë bashkisë së Sarandës dhe tregojnë për pengesat të cilët po përballemi. Kemi ankesa për rrugën që është bërë me 2 kalime, na thanë të bëjmë kërkesë në pas, na thanë se do të na lini një takim. Për momentin nuk kemi marrë asnjë përgjigje. Rruga është e vështirë. Bizneset thuajse po falimentojnë në shpërnjë prej sipërmarrësve. Kemi ankesa për rrugën që është bërë me 2 kalime. Për këtë kemi bërë dhe kemi vajtur në kryetari bashkisë, gjitha bizneset si që ishim këtu. Na thanë bëni një kërkesë, bëmë kërkesë. Dhe do na kthetë përgjigje kur të kishim të na lindë një takim, për momentin nuk na ka lënë. Rruga është e vështirë, bizneset po falimentojnë. Njerëzit duan të ndalojnë, po s'ndalojnë dot se është vendi i tillë s'ka ku ndalojnë. Juve si biznes jeni prekur ekonomikisht? Jemi prekur, nuk ndalon asnjë makinë. Për diçka. Po. Taksat bashkisja paguajmë të gjitha siç i kërkon. Keni frikë? Ne duam që të burim aksident? Rruga është jo kemi frikë, po kemi shumë frikë se është burim aksidenti, se është pothuaj me 4 kalime nga spitali Zbresi. Nga këte i shkojnë. Domethënë është shumë burim aksidenti. Po. Ndikuar edhe 40% ulje xhiro. Nuk marrim dot furnizim, s'ndalojnë makinat, s'ndalojnë një të pshonis. Për fëmijët që të jetin nga një ekran tjetër, dalim dhe i shoqërojmë ndonjëherë. E shikoni si burim aksidenti? Po derisa makinat kanë shkelur ato konet, normalisht dalin nga kontrolli. Rrugë ngushtë. Okej. Ta mundet të burim aksidenti. S'mund të ketë trafiku sepse legja kodre ka qendrën larg. Mund të dalë shumë bukur nga rruga 5, dalin. S'ka pse futet këtu që të dalë në rrugën 5. Pra nuk është as pak e vlefshme. Shumë mendoj unë, pak mendoj. Qarkumi i mjeteve në mënyrë kaotike është bërë i rrezikshëm edhe për nxënësit e shkollës në nëntori. Bashkia e Sarandës vendosi që kjo rrugë të jetë me 2 sense kalimi pas mbylljes së kalimit në rrugën e Flamurit dhe vendosin e pemës në qendrën e qytetit. Ky ndryshim deri tani ka sjellë vetëm probleme. Gjatë vitit 2019, kursimet e shqiptarëve në banka kanë shënuar rekord, kryesisht në euro, të cilën e quajnë të sigurt. Kursimet që individët, bizneset dhe institucionet e tjera kanë bërë në banka arritën një nivel rekord në fund të vitit 2019, sipas statistikave të publikuara nga Banka e Shqipërisë. Në total, në fund të dhjetorit, në banka kishte mbi 1 trilion lek, ose rreth 8.3 miliard euro. Në krahasim me të njëjtën periudhë një viti më parë, kursimet në banka janë arritur me 3.85%, pas rënjes me 1.2% vitin e mëparshëm që u ndikuan në fakt nga zhvlerësimi i fortë i euros në 2018. Në raport me prodhimin e brendshëm bruto, depozitat përbëjnë rreth 61% të prodhimit të brendshëm bruto, një ndër nivelet më të larta në krahasim me vendet e rajonit dhe të krahasueshme me ato të zhvilluara, si lloji i valutës që vjen nga jashtë në formën e remitancave. Malizi ka depozitat të krahasueshme me ne, 60% të prodhimit të brendshëm bruto. Në vendet e tjera kursimet e popullsisë në banka janë minimale. Më të ulti nga Kosova me 32% të prodhimit të brendshëm bruto, Serbia 42%, Bosnia e Hercegovina me 50%. Sipas të dhënave të tjera të Bankës Botërore, gjithsesi në raport me një dekadë më parë kur arrinte në rreth 70% të prodhimit të brendshëm bruto, pesha e depozitave në Shqipëri ndaj prodhimit të brendshëm bruto ka ardhur në rënje për shkak të ngadalësimit të rritjes së kursimeve vitet e fundit. 2 momentet me rritjen më të lartë edhe në 2019 ishin në gusht dhe dhjetor, që përkon me ardhin e migrantëve në vend për pushimet e verës apo festat e fundvitit. 73% e rritjes në 2019 erdhi nga valuta, që ka qenë monedha e preferuar nga konsumatorët, teksa rënja vazhdueshme e interesave për depozita në lek ka sjellë një largim të depozitave sidomos për kursimet me afat. Si rrjedhoi në fund të vitit 2019, pesha e depozitave në valutë u rrit me 54.6% e totalit nga 53.9% që ishte një vit më parë. Në krahasim me vitin 2006, periudha më hershme që banka raportonte të dhënat, pesha e depozitave në valutë është rritur ndjeshëm me 17%. Në 2006, depozitat në valutë përbënin rreth 37.5% të totalit. Në 2019, në rritjen më të lartë, në vlerë absolute shnuan depozitat pa afat në valutë për individët, ndonse interesat e kursimeve në euro janë pothuajse negative, sërish monedha e përbashkët perceptohet si e sigurt, duke bërë që kursimet të orientohen drejt saj. Ndërkohë, kursimet me afat në lek të individëve kanë vijuar tendencën rëndëse, duke u tkurur me 6.5% në bazë vjetore. Përqendrohemi në këtë moment në zhvillimet më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota.
Arritet në 20 numri personat infektuar në tragedin e vendosur karantinë në Japoni, pothuajse 3000 raste të reja të konstatuar të prekur nga virusi në provincën Hubei. Numri rekord vdekjesh janë regjistruar në 24 orët e fundit në provincën kineze Hubei nga koronavirusi që shpëtheu në Wuhan. 70 viktimat e fundit kanë çuar në 565 numrin e atyre që kanë humbur jetën nga epidemia që po frikson botën. Si më të mjaftonte shifra e lartë të vdekjeve konstatuar rreth 3000 raste të reja të personave të infektuar, duke çuar numrin e përgjithshëm në 28114 në të gjithë botën, kurse numri atyre që kanë në spital si të shtruar është 1245. Ekzaminimi në aeroportet kryesorë ndërkombëtare është shtruar tashmë domosdoshmërisë dhe është futur në regjim në kohë të plotë. Italia gjithashtu ka filluar të kontrollojë temperaturat e pasagjerëve në të gjitha fluturimet, jo vetëm ato ndërkontinentale. Kontrollet e skanerit termik të rezervuara më parë vetëm për pasagjerë që vinë nga zonat e prekur nga virusi dhe kepurës, kanë nisur të shtrihen të gjitha fluturimet, përfshirë fluturimet nga Europa. Ankaraja kërkon nga Bashkimi Evropian që të heqë ndarjen artificiale midis Ballkanit Perëndimor dhe Turqisë në politikat e zgjerimit të bllokut. Thirrja është bërë në një letër që ministri turk Mevlut Çavuşoğlu ja ka adresuar shefit politikës së jashtëm të BE-s, Josep Borrell. Letra që është parë në Radio Europa e Lirë është datës 22 janar dhe nënvizon pikpamjen e Turqisë ndaj politikës së zgjerimit të BE-s. Është shkruar para Komisionit Evropian për publikonte metodologjinë e re të procesit të zgjerimit. Një metodologji publikuar sot dhe u referua vetëm vendet e Ballkanit Perëndimor që synojnë atashësim në BE. Çavuşoğlu ka kërkuar në letrën se vendet e Ballkanit Perëndimor nuk duhet të trajtohen ndryshe nga Turqia. Të gjitha vendet duhet trajtohen në mënyrë të barabartë. Shpresojmë të shohim disa hapa pozitive që do të jepnin fund ndarjes artificiale mes Ballkanit Perëndimor dhe Turqisë gjatë mandatit tuaj, ka thënë Çavuşoğlu. Përveç faktit se Turqia është një vend i Ballkanit për shkak të historisë, kulturës dhe gjeografisë së saj, çdo vend kandidat duhet të gjykojë me meritat e tij dhe në rrethana të barabarta, ka thënë Çavuşoğlu. Turqia ka aplikuar për të bashkuar Komunitetin Ekonomik Evropian Institucional para ardhësve të BE-s në vitin 1987, ndërkohë që ka nisur negociata për antarësim me BE-n në 2005. Këto negociata kanë ngecur vitet e fundit për shkak të kritikave të BE-s në situatën e drejtat e njeriut në Turqi dhe sundimit të ligjit atje. Aktualisht 14 nga 33 kapitujt e bisedimit të Ankaras duhet të mbyllën në mënyrë që të bëhet anëtare BE-s janë të ngrira. Për dallim, Serbia dhe Malizi kanë përpranuar më shumë se Turqia në bisedime, sepse ato i kanë nisur vetëm dekadat e kaluara. Çavuşoğlu ka thënë se letra e tij se populli turk sot beson shumë në projektet e BE-s, por shumica nuk i beson BE-s për shkak të standardeve dyfishta dhe diskriminimit kundër Turqisë. Udhëheqësi i opozitë venezuelane Juan Guaido takohet të mërkurën në shtëpinë e bardhë me president Donald Trump. Takimi vjen në një kohë kur zoti Guaido po përpiqet të rindesë fushat ndërtime që lin largimin nga pushteti president Nicolas Maduro. Në deklaratë të shtëpisë së bardhë ku njoftohet se vizita e zotit Guaido thuhet se do të vazhdojë të punojë me partnerët në rajon për të përballur me diktaturën në Venezuelë, do të qëndrojë krah popullit të këtij vendi për garantuar një armë demokratike të begat. Vizita e zotit Guaido në Washington është e fundit një turneu botror që përfshin takime me udhëheqësit europianë e Kanadas si pjesë e përpjekjeve për të ringjallur fushatën e tij pas një revolti pasuksesshme kundër zotit Maduro vitin e kaluar. Shtetet Bashkuara dhe 10 vende të tjera e njohin zotin Guaido si president të përkohshëm e legjitim të Venezuelës. Muajin e kaluar zoti Maduro ka bërë thirrje për bisedime drejtpërdrejta me SBA-n dhe tha se palët mund të fitojnë në mënyrë të barabartë prej tyre. Zoti Maduro tha se gjithashtu kompanitë amerikane naftës mund të përfitojnë financiarisht nëse Washingtoni heq sanksionet ndaj Venezuelës, përfshirë kompaninë shtetërore të naftës, anëtare OPEC-ut. Ndërkohë të prendë ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov pritet të takohet në Karankaz me zotin Maduro për një shfaqje publike të mbështetjes së udhëheqësit socialist. Rusia i ka kritikuar sanksionet amerikane duke cilësuar si të palishme të dëmshme. Opozita udhëhequr nga zoti Guaido i ka kërkuar Washington të rrisë presionin ndaj Moskës për mbështetjen që i jep Venezuelës në aspektin diplomatik, ekonomik dhe ushtarak. Zoti Maduro ftoi një mandat të dytë në maj të 2018, ndërsa 8 muaj më vonë zoti Guaido e shpalli veten president të përkohshëm të Venezuelës. Presidenti i Rusisë Vladimir Putin tha se vendi i po bën shumë për të ruajtur stabilitetin e sigurisë në Ballkan. Në ceremoninë e dorëzimit të letrave kredicialeve nga ambasadorët të rinj të Rusisë, Putin kujtoi se, siç tha, takimi kumtiplot me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić zhvilloi në fund të vitit kaluar në Soçi. Janë arritur një numër marrëveshje të bashkëpunimit serbo-rus në fushatën e ekonomisë, tregtisë, energjisë, kulturës dhe koordinimit të çështjeve anale, tha Putin në mërkur në Kreml. Rusia dhe Serbia e lidh një partneritet strategjik që mbështetin traditën e miqësisë, afërsisë kulturore, shpirtërore, historike dhe njerëzve, tha ai, duke shtuar se Rusia po bën shumë për të mbajtur situatën në Ballkan të qëndrueshme dhe të sigurt. Ne jemi të përkushtuar në arritjen e një zgjidhje të problemit të Kosovës që do të funksionojë dhe reciprocikisht e pranueshme, bazuar rezolutën e 1244 Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuar, tha presidenti rus. Serbia në fakt ka parë gjithnjë te Rusia një aleat të fortë, ndërsa përpjekjet e Moskës për të arritur ndikimin e saj në Ballkan shihen me sy jo të mirë nga bloku evropian. Madje ka patur disa apele në Brukseli se në bllokun nuk do të hapë dyert sa më shpejt për vendet Ballkan Perëndimor. Ky rajon do të bjerë në kthetat e rusëve. Duke në pas zhvillimin nga rajon dhe bota, përqendrohemi sërish me informacionet në vend. Drejtori sportiv i Luftari ka dalë në mbrojtje të portierit të ri të ekipit të luftëtarit për golat e pësuar ndaj Partizanit.
Drejtori sportiv i luftar Artur Dada në improtësinë të dhënë është përose rezervat e tij për mënyrën se si skuadra u gjen shumë shpejt disavantazh ndaj Partizanit. Një portier i ri si Arlis Shala që aktivizohet për herë të parë në superiore, kërkohet dhe mbështetjen e shokëve. Ndaj nuk është ai fajtor, i vetëm i humbjes 0-3 në shtëpi. Përkundrazi, mbrojtja pati përgjegjësi duke mos u përqendruar fare. Në tërësi të gjithë lojtarët kanë pjesën e tyre në humbje. Nuk e tëroj që nga fusha portierin se nuk donin ta ndiqnin, të gjithë ishin në ndeshje vendimtare me Partizanin dhe vendosën të aktivizonin dhe në pjesën e dytë. Shkurt kishte nevojë për mbështetje, u shpreh Dadaj. I pyetur se çfarë nuk ka shkuar pas barazimit me Kuksin, Dadaj ka thënë, faktorët janë objektive dhe subjektive. Kemi luajtur mirë dhe na kanë penguar arbitrat. Na mungoi fitoria për të dalë nga ngërçi psikologjik. Nuk ishte fitoria në derbi e Tiranës dhe Partizanit ajo që ndryshoi klimën te bardhë blut, edhe pse Partizani para ndeshjes na vinte në një ditë të errta, por fitoi duke shfrytzuar mungesën dhe mos përqendrimin e lojtarëve të rinj. Kemi nevojë për një fitore pasi do të rikthehen më shumë besim dhe atmosferë në skuadër. Me Teutën do të jetë ndeshje e vështirë, por do të besojmë deri në fund dhe nuk kemi pse të dorëzohemi. Skuadra do të jetë më e kompletuar në organik, e vendosur për të marrë më të mirën. Në fund ata i pyetur nëse i ka mbetur diçka ka peng rreth merkatos së shprehur, se shpari më së shumë vështirësive ja dolën federon lojtarë që afruan dhe pse të rinë në moshë. Mos federimi i Zaimit na ka mbetur peng. Ai u stërvit shumë kohë me ne dhe i kupa besisht. Kemi afruar lojtarë të rinj me perspektivë. Besoj shumë shpejt e skuadra, fal punës së stafit teknik, do të armonizohet dhe do të jap maksimumin që nga ndeshja e radhës në Durrës. Ne besojmë se ky grup i ri lojtarësh për Teutën do të mungojë Dushkaj, i pezulluar me kartona, por pritet të jenë gati Franz Lala dhe Klindi Qato. Përqendrojmë këto momente edhe te parashikimi i moti, ku grafika na njeh me motin për ditët në vijim. Gjirokaster.online, faqja e zërit ton të përbashkët. Mjefton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokaster online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minutë pas minute, emisione, kronika, shtypje i ditës, foto lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokaster.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkët. Me parashikimin e modit kemi mbyllur këtë edicion informativ. Unë lë shoqërinë e programit në vijim bashkë, mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.